Përshëndetje shëndetje gjithë, po të akohëm sërish, tashmë në takimin ton të regullë gjithë dhe të premte. Do të flasim sot për transakcionet e muajt shkurt në kompaninë Shërbysa. Para prakish në kemi spjeguar në përgjësi për bazat e kontimit dhe transakcionet e muajt janar, andaj ju këshiloj që këtu ligjerata që kanë kaluar, të ndjekni në mënyrë që të keni një loj konsistence, apo një loj një trajshmërie që t'i kuptani më sakt ato së shkat do të diskutohen sonte un po filloj dhe duke ju shpjeguar se kjo është ligjërata katërt dhe kemi edhe një dy tre që kanë kaluar, gjithashtu dhe ligjërata tret ka edhe pjesët ABC. Tëlat ju këshilloj që të ndiqni. Ja këtu shkatani shohim janë zërat e bilancit të gjendjes apo të pasqyrës së pozicionit financiar, saldo qysh ka përfunduar muaj janar, që i kemi bë si saldo fillestore në muajin shkurt sepse pasuritë detyrime dhe kapitali bartën nga periudha në periudhë, ndërsa tyra dhe shpenzime mbyllen në fund të periudhës. Zakonisht kjo është viti, mirëpo këtu për më thjeshtu ne kemi marr muajin si, si më thon cikël i mbylljes së transaksioneve. Për më kuptu më saktë çka kemi desh në sqegu, më thonë ne kemi marr më sqegu ato çka është thjeshta, por derisa të mrimta ajo çka është pak më ndërlikuar dhe komplekse kem fund të qeshojmë fitimet e mbajtër, është një zëjnë në tuar për mes pasyres në ndryshimit në ekuitet, për cilin do të flasim e vonë. Transakcioni 17 është në datën një shkurt, shesim shërbime të kshelimit për kontabilitet për kompanin Global MT dhe kemi lëshuar faturën 5100 euro. Pagesa është kryer me para në Citibank komplet atë ditë. Në thotë kjo faturë, është leshru për i biznesit, firma ka shqit, ka realizu të hyra, dhe më thonë, na jemi duke kryu një shqitje për momentin. Hapet një kontë me emrin të hyrat nga shërbimet, saldo në ka në kredi, shërbimet e kontabilitetit që i shqitëm e patë vlerën 5100, kreditan e hyra në vlerë 5100 dhe debitam paraja e gashme në të dhenjit në vlerë. Pra kredit të hyrat dhe debi paraja e gashme realisht edhe pse kjo koha mund të jetë shumë e shkurt, për shembull disa minuta në gjysmor apo në një, një pjesë të ditës, derisa parat konfirmohen se kanë dalë te banka për këtë transaksion, ekziston një fotografi, domethënë në mes këtij intervali, që ruhet në kartelen e blersit në këtë rast, sepse na i kena pas një kompani që i shqetëm dhe du të me pas një evidens, du me urujt një shënim në librin kryesor se kush ka qenë klien klienti ynë dhe në qëfar mënyre ka ble prej neve. Pra këto transakcione marrin ma shumë kuptim kur të spjegoj edhe për pjesën e kartelës së blersit dhe të furnitorit, sepse kështu në mënyrën shkollore se si së spjeguat në kontabilitet, i kemi vetëm të hyrat në kredit dhe në debi para negashme. Mirë po është një moment kur që kjo transakcion rrin po thëmë si e arktushme edhe pësa i intervallë është shumë i shkurt dhe më thonë betët si registrim mërëna një kartele të blersit në këtë rast nuk po e komplikujmë tani me qenë se do t'i vjen kua kur do t'a shtjelojmë këtë pjesë me nga dal mirë po kështu vetën t'a keni si orientim se të është tani edhe në këtë transakcionin që shohim jam blerë dy pajisje, dy laptopa <coughs> fatura është në 2 artikuj, në vlerë 1.200 x 2, herë dy. Ka kjo kuptim për shkak të zhvlerësimit, pësë ndohet në 2, si më thonë, artikuj të veçantë. Vlerë është 2400, pagesa është kryer me para në Citibank komplet atë ditë. Dhe me thonë, edhe këtu kemi një moment kur rrënë kjo si logarie pagushme, mirë po për, për cilën do të folim të kartela e fornitorit, e rëndësishme, Edhe një herë, erdhen dy laptopa firm, në firmë, në kompaninë biznes, e hapim kontën që nuk e kemi për momentin prezente apo për herë të parë po përmendet, mjet të themelore pajisjet, saldo në kanë në debi si çdo pasuri tjetër, zvoglohet paraja, rriten pajisjet. Një pasuri vdes, një tjetër lind. Domethënë këtu nuk ka fitim ose humbje firma. Ës sikur na kur blejm telefon. Për shembull, parat zvoglohen, mirëpo një pasuri tjetër që vjen të xhepi jon, ku e majmë telefonin, zakonisht rritet. shritet. Më thonë, dalimi këtu, është se ti përjep një pasurija fatë shkurt, në më thonë parën, para në gatshme, për me marë një pasuri që jetan ma shumë se si sa një vete që i thojnë pasuria afat gjatë. Këto tani që jenë bi bivit e ontime, transakcionet në në mëjtë e tutje, dhe shkojnë pak ma shpejt, edhe pse ju mund t'a akhtar një këta së hërdani si video me shiku, mirë për po nuk do t'i japim një, një spjegim shtë të detajuar, përshkak se shumica për tyre, janë të ngjashme për mos më thon të njëjta me ato që kanë shpjeguar në muajin janar, në videon e muajit janar. Paguajmë faturën e telefonit të muajit janar, nëse ju kujtohet, kena një saldo të bardhur të llogarive të pagueshme 20 dhe që përbëhet nga dy borgje, i kena me të bashkë telefonit edhe ujit në muin janar, dhe më thëm 15 dhe 5 në kërë 20 euro borgje nga muin janar, pi paguim shtët parat, dhe më thëm parat zvoglohet edhe llogaria e pagueshme për vlerën e njëjt, 15 euro. Gjithashtu kemi edhe transaksionin e pagesës së faturës së sjellsit për muajin janar, ajo 5 euro që e përmenda, në numrin 20, në datën 6 shtort, parë më pak 5 euro, po edhe bash më pak te ujsjellsi 5 euro. Në në vazhdim, do të paguajmë detyrimin ndaj tatimit që ra me datën 15. Data 15 është data e fundit, pra mund të paguam prej datës 1 deri me 15-ën obligimet që i kemi ndaj tatimeve. Për momentin kur po flasim kjo video, domethënë është në sot me datën 4 dhjetor të vitit 2020. <coughs> Detyrimet ndaj tatimit në, në qira. <coughs> Fani. Kanë qenë të bardhura 45 euro, është 9% që i vlerës 500 të qiras bruta, por më pak, por dhe borsh ndaj tatimin që ro më pak. Më thonë, kredi paraja, dhe detyrimi. Transakcioni tjetër është me i pagu detyrimi ndaj kontributeve pensionale, proport në trust. Ligi për rrimë këmja, sa që kaloj në parlament, dhe më thonë, por që i kena pagu në trust, që mu im tashmi tërhek një përshindjet saktu me 10%, 10% kontribut dhe nësit, këtu dheri me 15-in, ka ko firma me i pagu në, ose biznesi në shtetë, në trust në këtë rast, i në kohën vlerat kanë qenë 14 dhe 14, që i bëjmë 5% që i vlerës 800, se dy roga i kena pas ka 400 euro, që bëjmë total 800 në muin janar, 5% që i 800 është 14, dhe 5 punë dhënësi, dhe, dhe më thëmë 5 punë marësi dhe 5 punë dhënësi, dyjat bashkë janë 10%, apo 80 euro paguim me 2 a 14% për detyrimin ndaj kontributit pensional të punëmarësit dhe me 2 b 14% tjetër të detyrimeve për kontributin pensional të punë dhënësit. Kemi edhe detyrimin ndaj tatimit në paga, në thëmë për tap, 34 euro, kredi, zvoglodhët paraja dhe zvoglodhët detyrimi për tatimin në paga. Në datën 20 shkurt, i marrim nga banka për nevojat arkës 1000 euro. Ka njëherë kompania, ndodhë që dhe deponon pare, pa dushim, se i ka dhe më thonë për shqitjeve shka janë kështu ditore operative, që ndodhën për shamë shqitja ambulantive apo drejt për drejt në arkën fiskale. Ndodhë më shumë trekti se sa shërbime, përveç në sash në i zyra avokatisë ose në të ri. Mirë për ka njëherë, ka nevoj me shku me marrë dhe parë në bankë, për qëllimet të orkës apo për nevojat orkës me pagu në i shpenzim, si kur që shdo të shojmë në muin mars, që pagu në prej që sa i vlire një mi. Këse ndryshë i thojnë dhe peti cash, dhe ka format që mund është me lonë fikse që të vlire, për shamë të shdojrë me kohën 500 1000 mi, më varë se qëfar politikës gjithë kompania. Pra parët zvoglohen prej bankës, më thonë kjo tërheqja që bëhet, minus i kemi një, një mi në transakcioni 24 të banka dhe plus përrojën në ork, apo e orka fizike një euro në kompani. Pra këtu kemi vetëm dryshim brenda zërave të keshit, keshi në bank ma pa, keshi fizikisht në ork ma shumë për një mi. Besoj që ke letë, thjesht, këtu patëm të rejve që të pjesën e orkës dhe të asetit që ardhë. Në një përvazhdojmë në shkurat e shpenzimeve mujore, nëse data, është një është 28 stëtes shkur, më thënë është fundi i mujit, po vjen fatura rrymës, i kemi borgjët që e më nëse i këqyrim debin edhe dhe kredin që të atë zaro, më thënë borgjë si kemi kërkuj, mirë po për, për i bartin për shkak të korekcis, ato shka kënë slojdin para prak, më thënë një zetë që kënë anis muajin, edhe dy pagesat 15 dhe 5, kemi pranu faturën e rrymës, vlerat 35, rritet shpenzimi, debiton dhe krediton detyrimi. E kemi shpjegu dhe një anar, tuke shëqru dhe faturën për kace. Pranojmë faturën e internetit në vlerë 20 euro për mujnë shkort, debiton shpenzimi në stegjarës për 20 dhe krediton logaria e pagushme ndaj operatorit të internetit. Pranojmë faturën e telefonit për mujnë shkort, vlerat 18, hapet kontaja shpenzimit, debiton për 18 dhe krediton detyrimi për vlerën e njëjtë. Panojmë faturën e ujësilësit në vlerën 6 euro, njëjtë e kemi shpenzimi debi, nërsa kredi e kemi logaritë e pagushmen. Dikush nështë ka pytje për këto këtojnë saldo filostare të zaro, edhe ashtë si spjegim fillim, po e ri për sëriti, me qenë se këto bohen për periuda për një vetë, jemi mundu me spjegu pak ma thjeshtë për ata që janë prej, do më thonë, filimi të e ndjekë këtë cikl të trajnimeve tona, që po e ndojmë në periuda mujore, se kur jemi në gjendje me kuptu një muj, 3, 6, vjet, më së nëjë tre, gjasht, një vjetë, shumë alit. Do më thonë, po e trajtojmë si kur kreç të transakcione, kusht një ka ndodhë mërëna një viti, dhe kur po e mbyllë i mujnë, tjetë idea si kur po mbyllë një vetë. Kjo është do të të që dhe shtalë një herë me, me detajizu. Kemi edhe kalkulimin e qiras për muajnë shkort, Në thot këta e kam spjegu në... në vërë, WR, që ka tri kanto, më thonë që kja e dëtyrimin për bordet edhe që është kem fillema që është pagu me 15 në transakcionin një stëni, që i 500 euro bruto, herë 9%, dojnë 45. Në 500 euro, hisja shtetit është 45 euro, 455 i takojnë që i raldënësit. Në më thonë shpenzim firma i ka që ato është ke pagu krejt. 500 euro shpenzimi që i razë, nga të cilat 455 janë për shqira dhënsin, për gazden, edhe 45 janë për shtetit. Shuma këtërë dë numrave në kredi në stënon, e barazan edhe në stënon që në debi që e kemi 500. Kam spjegu në këtë videon që është deklarohet të atimin qëra që e keni në kanalin tonë në Youtube dhe pashtu në vefashen maluki accounting.com I kalkulojmë edhe pagat, për muin shkurt e kemi një puntor 3. Do të shohim pastaj edhe inputin e këtij puntori në fushën e IT-s në muin mars kur kompania ofron edhe shërbime në fushën e teknologjisë informative. Sara Turni janë pronar që çelën firmen e morën edhe një punonjës të tyre, Arta, me rrog më të madh se sa pronarët, që është krejt në rregull. Shuma e pagave bruto është 1400, kontributat janë nga 5% punëdhësve punëmarrësit. Tatimi është 69 no dhe paga neto 1261. Rikontojmë paga, do të thotë hapën krejt 6 60, së shkova pak më shpejt. Sa një kemi shpenzimet e pagave e dhe shpenzimet e kontributit, këto dy të portokaltat, që e në zëra në pasqyrën e të ardhurave, dhe këto në gjyrë vjotës e shkojnë në bilancin e gjendje si detyrime. Nëse i shkojnë këto tri, dhe me thënë të parat, 40-40, 40-40 prapë dhe 34 me po nën në kupton që janë bërë nga muaj janar si saldo dhe janë paguar me datën 15. Ndërsa detyrimi për pagat neto puntor 0, sepse nuk i kena mbet bash puntorve, ja kena paguar fund janarit. Rrogat i kena paguar me datën 31, ndërsa vetë shtatimet mbra na ligjet i kena shtypur 15 ditë. Dhe më thonë shpenzimi pagave është 1400 nga tabela poshtë, 70 është kontributi, krediton kontributi detyrimi për kontribut pensional, punë dëndësi dhe punë marësi nga 70, tatimi në paga gjatë të në, dhe pagat neto, 1261. Këtë këtu, që po e shojëm që është deklarohen rogat, është video që i kam spjegu në mënyrë kështë pakma teknike dhe të detajizuar që është deklarohen pagat për qëllimet e ATK-së në platformën IDI paguajnë pagat neto për punëtorët, në më, më thonë, në datën e fundit të muajit, në datën e statjet shkurt, se heri ka në statjet e në stanon, do të të më është nëndësia shqipi paguajnë rogat punëtorëve në datën e zëtëtjet shkurt, parët zvogluhën, apo janë në kredi për 1261, dhe zvogluhët dhe të dhe i pagave neto. Edhe njëherë, dhe thotë në pjesën këtu, si deklarohen, qështë deklarohen në video në qysh deklarohen rrugat, e kam spiguar në mënyrë teknike dhe deklarimin e pagave. Ndërshë këtu e kemi pjesën e kontimit për pagesën e pagave neto. Krediton 1261 paraja në bank dhe debitojnë detyrimet për pagat neto ndaj punëtorve në të njëtën vlerë. Pjesat tash që vjen, ka të bën, ka të bëjmë zhvlerësimin e dy laptopave që i blem, do thot për qëllime të, të biznesit. Apo që një ndryshe shpërndarja kostos në përvite për pasurin e fatë gjatë, do të mësojmë për kontimin, standardet që flasin për këtë lojtë të shpenzimit, dhe gjithashtu metodat që janë për me kalkulu shpenzimin e zhvlerësimit, sëpse ka zhvlerësim dhe amortizim. Kjo pjesa siper është vetëm si një loj hyrje, sëpse do të mirëm në orën që vjenë, Ky zëri i ri që tash përmendet është zhvlerësimi i akumuluar, një zë i kontrapasurisë apo i kundërt me pasurinë, që do thotë në, më thon, në kalkulim me koston e pajisjes që u ble, vler, vler e nxjerr vlerën neto në libra të një aseti. Për shembull, ekemi bler një laptop në 1200, e kemi përdor kushtimisht një vjet me 10% si pas zhlerësimit që kemi përsaktu për atë laptop, 120 euro zbritet për i vlerës 1.200 që është ble, dhe metet vlera neto në libra që raportohet si pas i fërësëve në pasqyru në pozicionit financiar, tash jo vlera 1.200 edhe minus 120, po vlera neto 1.800. Për këtë dhëtë flasim në takimin që vjen, dheri atëherë në sektor i Po ju pëlqen dhe kjo jemi duke kriju si kontent është i përshtatëshëm për juve. Ju ftoj me bëu subscribe kanalin tonë dhe më shpërndo video dhe të të tjerë dhe ju falem dire dhe, dhe të akuemi të prantën tjetër. Mirë pofshim.